Je vështën, kështë të bukuria, biseda juaj. Nëpër këto vende kanë kaluar gjurmues të fushave të ndryshme, studiues dhe udhëpërshkrues të cilët kanë shkruar dhe publikuar vepra të trashëgimisë tonë, kulturore, materiale, shpirtërore dhe ato historike. E që në këtë mënyrë kanë dhënë kontribut të çmuar jo vetëm në afirmimin, por në radhë të parë në ruajtjen e vlerave të shumta, të trashëguara nga brezi në brez. Po aq e rëndësishme është edhe puna e njerëzve tonë, të cilët në radhë të parë fal entuziazmit të vet, ja kanë përcaktuar vetes të japin kontribut për vendin ku janë lindur e rritur, për fusha të ndryshme e në këtë rast në fushën e etnologjisë dhe folklorit tonë shqiptar. Andaj, unë fillimisht dëshiroj të përgëzoj autorin Luigi De Dvukaj, i cili na vjen me punimin e tij ceremoniali i dasmës. Kemi ardhur bashkë me dy kolegë të tjerë këtu për të nderuar pikërisht punën e mirë si student i kësaj shkolle, por dhe si një studius më pas, si një hartues i mirë i një teme studimore me titull Ceremonial i dasmës në Hot. E dyta është se, rreziku i dytë është se duke qenë në një vend që ti mendon që i di gjitha, sepse jeton aty dhe mendon se çfarë mund të thotë një vendas për një ceremonial se ne jetojmë çdo ditë. Unë kam pas këtë sfidë me veten sepse unë kam bërë studime për doktoraturë në Has, për një zonë prej nga Isha, dhe kushdo mendon që ti po mbesh me diçka që çdo kush e di, atëherë pse duhet ta studioj. Fakti është se s'pari gjërat ndryshojnë aq shpejt sa nuk kemi në gjendje ta kuptojmë. E dyta është se mendojmë sikur i dimë gjithë çfarë na rrethon, por në fakt nuk e kemi bërë analizë shumë. Dhe e treta është se teksti nuk flet vetëm me komunitetin, por flet me çdo. E ka një jetë vetë pavarur pasi votohet, libri. Serioziteti natyrisht jashton qasja e një studiuesi të mirëfill, i cili i vë vetes detyrë të provojë të zbardhë shumë elemente të ceremonialit të dasmës, dhe jo vetëm të dasmës, në Hot dhe jo vetëm në Hot, elemente këto të cilat pothuaj plotësisht janë larguar nga praktika martesore, kurse përmes këtij botimi i shpëtojnë pluhurit të harresës dhe përjetësohen së pakut në sirtarët e vitrinave tona. Është specifik sepse merret me një element të folkloristikës sonë, element ky i cili është trajtuar vetëm në kuadër të punimeve të mbledhësve të folklorit nga këtë anë, por jo edhe si studim në vete, as dasëm e le si dasëm e në krahinë të vetme. Që në fillim do të vlerësoj lart punën e autorit të bërë në teren, pa të cilin as që do të mund të flitej për seriozitetin për cilin fola me pa. Autori duke dëgjuar nga burimet të sigurta, njerëz të moshave e gjinive të ndryshme, akter të ngjarjeve që lidhen me adetet tona në dasma dhe njohës se të përditshmes malësore në të kaluarën, e duke i futur atë në libër, ka grumbulluar një material tetë interesant për studiuesit e ardhshëm të kësaj lëmie. Të gjithë ju uroj mirëseardhjen në promovimin e librit tim Ceremoniali i dasmës në Hot.
Duke ditur se mungon një studimi tillë lidhur me dasmën në Malsinë e Madhe, sepse askush në mënyrë shtruese nuk ka shkuar për të, ka nga ata të cilët kanë shkruar pjesërisht, ndërta edhe Padre Kol Berlishe, i cili thuhet është paralendës, ka dhe të tjerë se kanë shkuar pjesërisht, po se janë kompletuar në një vëllim apo në një libër nuk ka, me sa e di unë. Së bashku me profesorët e fakultetit dhe udhëhesën shkencore të studime pas universitare, pa antarësishme të merremi me studimin e dasmës tradicionale në krahinën dhe fisin e Hotit. Për vetë faktin se është ndër fiset më të vjetra shqiptare dhe se territori i tij tashmë se një shekull shtetet në dy shtete në Shqipëri dhe Maltezi. Duke jetuar pranë kufirit lindën shumë ide dhe shumë pyetje për çështjen e studimit, si ka ndikuar ndarja në shekullore, a janë ruajtur raportet shpirtërore dhe egzogamia të banorët, si ka ndikuar bashkëtesa me etnitë e tjera, fjala është për pjesën e Hodit në Maltezi me malazezët, serbët apo bosnjakët. Çfarë ndryshime është vërejnë në dasmën tradicionale hotiane, si është shndruar etnokultura e këtyre banorëve nga ndikimet e ndryshme, si ka ndikuar emigracioni, këto por edhe çështjet e tjera, si nga aspekti folklorik i lidhur me atë etnologjik dhe të ndërlidhura ngushtë me shkencat e tjera, antropologjinë, etnografinë, historinë, gjuhësinë, sociologjinë, etnomuzikologjinë e tjera, i shpalosëm dhe shqyrtuam në këtë punim. Edhe pse dim se një libër nuk përfundon kurrë, po prandaj me kënaqësi do t'i mirpresim për shtytjet e lexuesve pa të Atëherë sapo është promovuar tashmë libri juaj, është një libër do thojë i veçantë i botuar në trevën e Malsisë këndej dhe andaj kufirit shqiptar, e seminari i dasmës së Hotit. Është një punim, siç u vlerësua nga profesorët e kësaj lëmie mjaft i arrirë. Si u ndihet sot pikërisht teksa dhata dhe një provim edhe para marrësorëve, por edhe para pedagogëve. Vërtet provimi kryesor ishte ky me pjesëmarrjen e profesorëve dhe të gjithë mysafirëve nga Malsia këtu, pjesa në Maltezi dhe pjesa e Shqipërisë. I falenderoj të gjithë që kanë ardhur, vërtet jam shumë i kënaqur dhe vërtet ka qenë një punë e cila ka marrë kohë mas gjatë studimeve të masterit, por edhe pas e pa të arsyeshëm të ta botojnë në një libër. Kështu që realizojmë edhe projektin e paraparë. Mendoni që tashmë seminari i dasmës së Hotit do të pasohet me punime të tjera sërish të kësaj natyre? Shpresojmë, sigurisht se motivi nuk mungon, motivacioni është prezent në mua dhe shpresojmë se të vazhdojmë. Kemi raste sigurisht. Atëherë unë ju falenderoj dhe ju uroj suksese. Është vërtet një dhuratë mjaft e bukur që keni bërë marrësorëve dhe mbar shqiptarëve pikërisht në prag të dy festa si janë Krishtlindja dhe Viti i Ri. Është një si edhe për mua si marrësorë dhe për gjithë Malsinë e Madhe. Ju falenderoj edhe juve për ardhmën.